Sajmir Koreshi, deputet Partisë Demokratike, dua të përshëndes në këto momente, na bashkohet në një lidhje të drejtë për drejtë. Zoti Koreshi, mirë se vjen. Nuk e di nëse e kemi zotin Koreshi. Dakor, të kthehemi edhe një herë me pamje derisa zoti Koreshi të jetë gati. Me pamje tek protesta. Simbolikat e zgjedhura nga demokratët, sot nga demokratët e rithemelimit, i vjet zjarri përsëri, janë kosha me plera, janë goma të vjetra, të cilave i vjet flaka, dhe shkakton ato tymin e zi, sikurse e pam edhe në javën e shkuar, që të protestën para bashkisë, ashtu edhe para parlamentit. E kam në këto momente zotin Sajmir Koreshi, deputet Partisë Demokratike, mirë se vjen dhe faleminderit për kohën. Zoti Koreshi, jeni bashkuar në këto 11 javë protestës për para bashkisë? Jo, sepse kam qenë një protest tjetër këtu në Lushnjë. Për 11 javë? Për 11 javë? Dhe shera parë që unë jam në protest, nuk e di s'keni marrë një reagim nga protesta, jo dy herë s'kam qenë, edhe një herë tjetër s'kam qenë protest, pa është ishtë dhe protesta tjera kam qenë gjithmonë prezent, jam gjithmonë prezent. Pa tjetër, por para njerë, kur në atërët dhe qyteti, duhet i përgjigjim pa tjetër dhe qytetit Lushnjës, e ndodhë Lushnjës, ta. Tani do të tërbë të jasë kemi komisionet të morën të akim tjetër, por absolutisht kam qenë mbështetës e se protestë, do të jenë mbështetës e protestë, edhe që kam bërështë gjithmonë të tiri që kërë protestë duke qenë se drejtojtë bashkisë Tiranë do të kesë civilitetin shumë të matë banorëve Tiranës, asu që kemi, si që kanë banorët e tjerë të rrethe e problematikët që kanë, por duke qenë se tjerë kanë do të hajtë duteria me mare, realisht, qytetarët e Tiranës duhet grumëzhini sot, jo sot, për të gjithë protestave, pra të shka i është vjedhur atyre nga takset të tyre, sepse mi blokojnë logarit ku nuk pagujnë takset e pastrimit, gjilbërimit e tjene rap, edhe nuk ngrien kur lekët e takset e tyre shkojnë pastaj për të bërë palate edhe për të pasëruar gjithë drejtorët apo të ati pseudo-incineratorit që sot nuk eksistonë, pra dhe që janë marë miliona euro në dëm të kërëkurrisë dhe qytetarët Tiranës. Kështu që unë si banori qytetit Lushnjës, e kam mbështetë protestë në qytetarëve Tiranës, por e kujtoj që jam banorë qytetit Lushnjë dhe ndoj në shumë të rrashtë. Ka një kaos politike pasaj për demokratët, flasim për Tiranën dhe për institucionet. Ku po shkoni me këtë protestë, zoti Koreshi, apo edhe me qëndrimin në parlament, apo edhe me protestën para parlamentit, dhe çfarë po arrini me këto protesta? E para njerë, pavarësisht arrinë apo nuk arrinë diçka, dihet që njerëzit është më mirë të protestojnë, apo të qëndrojnë ndaj kauzave dëheshte. Tu në Shqipëri ju e dini shumë që institucioni dërheqjes nuk ekziston. E pa dje se ndodhi me zgjedhjet në Parlamentin Evropian ku gjithë majtët humbu, edhe filluan të vënë dërheqje një nga një ose të shpallën zgjedhjet parakoshme. Kurse këtu në Shqipëri çdo lloj që ndodhi nuk e ka në një, edhe kur dalë ndodhi skandale me të mëdha, edhe kur të gjithë televizionet me të mëdha shqiptare dhe tuaja flasin për të lloj skandales për fshira si qeverinë vendore, ashtu dhe qeverinë qendrore bas shumëti, tu nuk është se gjithë kanë hengur ose haka nuk vetët e i zotin e lishtë, po vetët e ta allëgji. Ata që kanë përfituar pjesën më të vogël, po që kanë herë dhe firmën. Kështu që unë do të thosha, problematika me madhe kush është, ne du të bëjmë atë që denoncojnë, sot e kanë dorë spaku, e institucion e lisë batuse për të marrë në vetë. Opozita përveç se t'i denoncoj faktet, për derë sa posibur me mesë, por dhe të sensibilizoj njerëzit që për halë dhe problematika dhe për gjithë dominacionit për mënyrë se si janë vjetë, nuk ka se qatë bëjt tjetër në qofë se dhe njerëzit nuk e kërkojnë vetë. Pra, unë them që i përgjë është një protest, jo vetëm opozitës, kërë është një protest e gjithë shpirtat e opozitatë, cilat atyre që ndjenë, edhe duhet tjetë atyre që ndjenë të vjetër, se nuk është vjetër vetëm opozita këtu, të janë vjetër qytet lekët, qytetarëve Tiranës, nuk është vjetër opozita me ato kronika që dha Raj Treshi, këtu krimë organizuar ka lëvzuar dhe ka kap majat e qeverisë shqiptare. Kështu që, që po flasim tjetër përveç se ti kalëzojmë përse përdesë e rapë mjohon dhe sensibilizojnë njerëzit.
Po zotë Koreshi, por ju vazhdoni të protestoni, të dishni goma edhe Kazan Plerash para bashkisë apo edhe parlamentit, ju dëgjohet zëri në parlament edhe përmes bilbilave apo zhurmës, një pjesë për ju shpërsëri përjashtohen, keni marrë disa komisione, tek antikorrupsioni apo dezinformimi nuk pranoheni të bëni pjesë, ndërsa socialistët vazhdojnë dal nga dal me programin e tyre. Për shembull, Rama mbledh nesër asamblen kontare të PS-s, mendon për zgjedhjet në parti, se e keni akuzuar vazhdimisht që nuk ka zgjedhje në parti, por ria që do të ketë. Jo. Ka votime, por jo zgjedhje, se kjo është problematik, se është ndryshim i madh nëpërmjet votimeve dhe zgjedhjeve para punës. E dyta, trëndafilat bëjnë shumë, kanë kosto më të lartë për protestën e 10 trëndafilëve jo velje. Unë them që ju të gjithë i keni më tepër hallë e opozitës se çfarë bëjmë ne, se sa të denoncojnë dhe fakti që ai institucion i para ca ditësh u dhunua me një dasëm aty me një qytetar dhe avokati po më përtu me qytje vend. E kemi diskutuar, e kemi folur, e kemi trajtuar. Po duhet trajtuar, po ka shumë problematika të tjera që nuk vjen e keq, se edhe një intervistë diskutuar thaj, po ikin njerëzit nga opozita. E kupton se kemi në 12 vjet në pushtet. Opozita patjetër që do të organizojë, patjetër protestë do të jetë kështu, patjetër parlament edhe do të hedhë të gjitha çka ket derisa të çfarë kërkojmë ne më tjetër. Mos vjedhet ky shtet, s'po kërkojmë gjë tjetër, po qofsa ata ministrojnë më mirë, po pse kishin do kishin. Ndërsa ne kërkojmë nga ju zoti Koreshi që t'jeni alternativa jon. Alternativë për qeverisur. Absolutisht po, dhe këtë kam thënë, duhet diçka e re, duhet të propozojmë diçka të re njerëzve, pa tjetër që do të gjejmë një zgjidhje që ne të quemi alternativa për të ardhën për shtetë, dhe jo të shikojmë si 700 sop një një gjerë të thyrë, pra nuk e se shtyrë opozita, po ka disa që besojnë akoma që duhet, ose i përqinë ato lekë që marrë në feqe zeja për të qëndurë atje, të shojmë një se kemi, ose të themi demokratët më tepër i kanë sytë nesë nga gjyqi partisë demokratike se që do të funksionojnë, dhe kjo është i problematik më vete, gjë që ka përmbuar e curinë e partisë demokratike se kush ka njerëzit dhe kush ka signën dhe vullën. Dhe kjo është drama që i kanë duat më te propozitës. Më lejo, zoti Koreshi, pa u larguar nga gjyqi, vetëm të sjell zërin e sekretarëve ligjor, qoftë të PD zyrtare edhe të rithemelimit, dhe pastaj dua t'ju pyes për pritshmërinë tuaja për të martën e 11 qershorit. Patjetër. Kalvari në dyert e drejtësisë për Partinë Demokratike pritet të marrë fund në 11 qershor, pasi gjykata e apelit ka caktuar seancën që mund të jetë edhe e fundit për zgjidhjen përfundimtare të luftës brenda kampit blu, e nisur në fund të vitit 2021. Dy palet që kërkojnë të njihen përfundimisht si Partia Demokratike, Rithemelimi dhe pjesa që mbështet Lulzim Bashën, kërkojnë drejtësi nga togat e zeza në apel. Për atë dy CNN, dy sekretarët për çështje ligjore, Ivi Kaso dhe Edrit Sefa, apeloj për vendimare të drejtë. Nuk presim asgjim shumë dhe asgjim pak një gjukate apelit, përveç se të bëjt drejtësi dhe të vendos bazuar në ligjin për partit politike dhe mbi gjitha të zbatoj udhëzimet që vendimarja e datës 27/10/2023, kolegjit civil gjukatës lartë, i ka përcaktuar. Ne presim në gjukate apelit të zbatoj me përpikmëri çdo detyri që ka lënë gjukata lartë. Ne duam që vendimarja e gjykatës së apelit të jetë në frymën e vendimit të gjykatës së lartë. Gjykata e lartë ka lënë disa detyra të cilat duhet zbatohen nga gjykata e apelit dhe përfundimisht japi një zgjidhje përfundimtare në lidhje me legitimitetin e organeve drejtuese të Partisë Demokratike. Pavarësisht se prej datës 27 dhjetor të vitit të kaluar ka në duar arsyetimin e gjykatës së lartë, rezervohen të shprehen se nga do të anojë peshorja drejtësisë këtë herë. Ajo që kërkojmë ne dhe presim është që kjo çështje të zgjidhet në mënyrë të drejtë, pasi ligji është shumë specifik lidhur me trajtimin e çështjeve të tilla, praktika gjyqësore është shumë specifike dhe le të themi gjykata e lartë e ka orientuar drejt zgjidhjen e kësaj mosmarrveshje. Ne nuk gjykojmë dhe nuk japim opinione lidhur me vendimin e gjykatës, por siç kemi deklaruar gjithmonë, kemi thënë që çdo palë duhet pranojë vendimin e gjykatës së apelit. Kjo është shumë e rëndësishme për demokratët, kjo është e rëndësishme për opozitën, kjo është e rëndësishme për gjithë Shqipërinë. Sefa pohon se Partia Demokratike Zyrtare është gati të pranojë çdo vendim të shkallës së dytë të gjyqësorit, ndërsa Kaso deklaron se nëse drejtësia do të diktohet nga politika, nuk do të rringojë kyçur.
Jemi të gatshëm dhe do të zbatojmë çdo vendimarrje të gjykatës apelit. Të njëjtë kërkesë kemi bërë dhe palës tjetër në gjykim që të shprehet publikisht për qytetarët shqiptar që do të respektojë dhe do të zbatojë vendimarrjen e gjykatës apelit. Neve presim dhe shpresojmë që të ketë drejtësi bazuar në kushtetut, bazuar ligjin për partitë politike, qofse vendimet e gjykatës do të diktohen nga interesat tjera, siç u diktuan herën e fundit. Pra nga interesat e pushtetit dhe nga interesat e majorancës, sigurisht ne nuk do të rim gërkyçur përballë këtij fakti. Në 11 qershor, ora 10, gjykata e apelit pritet të vendosë për fatin e drejtimit të Partisë Demokratike. Ishte gjykata e lartë që ktheu çështjen në apel dhe në vendimin e zbardhur në 27 dhjetor të vitit të kaluar, udhëzon shkallën e dytë të gjyqësorit që të jap zgjidhje përfundimtare për këtë çështje. Ani zoti Koreshi, të dy palët apeloni për drejtësi, por sa e lehtë do të jetë të pranosh një vendim, nëse mund të jetë një zgjidhje përfundimtare nesër? Shikon, vërtet nuk do të ishte lehtë pranosh një vendim kur e ke kundër, me të drejtë, por unë flas nga ajo që kam përjetuar si avokat, por ideja është që përderisa palët shkuan deri te kjo pikë, pra përderisa palët shkuan në gjykim, është vetëm me zgjidhje që do të jepet momentalisht, pra ajo e verdiktë gjykatës apelit pavarësisht as gjykata lart, por gjykata apelit dihet që është një tip ekzekutiv dhe policisë së regjistruar. Gjithsesi, unë te pjesa për aq sa kam lexuar vendimin e gjykatës lart dhe për aq sa shikoj tek ai vendimi i gjykatës lart, jam optimist për ato që ka thënë, por nëse zbatohet nga vendimi i gjykatës apelit me korreksi, ose si që unë e kam parë këtë vendim, mendoj që çështja do të zgjidhet në favor të grupit të rithemelimit. Në rast të, nuk them që në rast se ata apo këta, por duhet të them që ashtu se si lexoj unë, ashtu si shprehet gjykata e lartë, ashtu do të thyej që në bazë të kryer që kanë gjykata e lartë. Për mua është nesër është vetëm një vendimarrje, nuk do të ketë seanca të tjera dhe gjë do të marrë fund nesër. Dy pyetje më lindin nga ky moment, zoti Koreshi. Nëse Vula shkon për Partinë Demokratike zyrtare dhe zotin Basha, do të shkoni dhe ju tek zoti Basha? Jo, absolutisht. Absolutisht jo. Kishte unë me zotin Basha e kemi ndar rrugët që unë kemi kërkuar dorëheqjen e atit. Kemi ndar rrugët që mbas 6 mars me të drejtë, dhe kështu që nuk është absolutisht jo. Dhe nëse nuk shkoni te Basha, si do regjistroheni në zgjedhjet e 2025-s, apo njëjtë siç keni bërë në 2022-shin, 2023-shin me shtëpinë e Lirisë? Unë mendoj që në rastin konkret duhet të ketë një zgjedhje tjetër. Logjika më çon që duhet të krijojmë diçka tjetër ose të japim një zgjedhje vullnetare, sepse njerëzit duhet dinë dhe për këtë votojnë dhe për çfarë do të votojnë. E të them këtë sepse shumë herë Partia Demokratike është penalizuar nga qenia në koalicion me partitë tjera, është penalizuar në dhënien e antarëve ose këshilltarëve të emerave, partive të tjera, duke qenë se nuk ka qenë ajo parti ose nuk ka pas mundësi për të firmosur, pra nuk ka pas i mungon forma juridike saj, kështu që ne do të krijojmë diçka. Po kjo nuk është se pyetni se mirë, unë është mendimi im ky personal, që Partia Demokratike unë nuk besoj se do të jetë kjo zgjidhje, do të ndodhi kështu nesër, por të marr hipotezën në rast se unë mendoj se do të krijohet një fond së re, edhe ose të garohet presin kur të jenë. Në qoftë se do të ketë mundësi të terezi mbas vendimit të gjykatës apelit, një përballje tjetër me përsa i përket Vulës, duke qenë të gjithë në forumet e Partisë Demokratike. Por kjo ngjelen për të bërë se është një vendimarrje që i përket leadershipeve, i përket kryesisë, Këshillit Kombëtar, nuk është se varet nga Sami, por unë do doja që të kishte të merrte një formë juridike gjithë në pjesa tjetër, sepse demokratët presin dhe në them me sinqeritet më të madh që për nesër në rand shumica e njerëzve thonë duhet marrë fond që sag e zgjatur të zgjatur e me përgjithë të gjykatë e Partisë Demokratike. Kështu që pavarësisht se si do të jetë rezi, në fund do marrë fund. Kur të dim gjitha pale pastaj që të dim lëvizjen e radhës që do bëjmë. Zoti Koreshi, jeni vlerësuar vazhdimisht për qëndrimin tuaj edhe individual si deputet, por keni respektuar edhe vendimet kur ato kanë qenë vendimet të shumicës së grupit parlamentar.
antikorrupsioni, se nisëm edhe pak më parë, dezinformimi, grupi i dialogut për çështje të rëndësishme me cilave tashmë reforma zgjedhore, jeni për bojkot apo jo? Edim, unë kë jam shprehur dhe mbaj qëndrimin tim që jo, pavarësisht të që qëndrim personal, por unë dhe të bindën formalisht shumizës grupit, por mendimi im mi është që mos përgjotimi i këtë institucione. Pse? Ta kam nga përvoja e kaluar, kur ne nuk morëm pjesë të ndarë territoriale dhe kjo i ranë dëm të partizë demokratike. Ne kërkuam atë që mund të mërshin në rrasë do të ishin pjesë përbërse e asaj të reforme territoriale, e kërkuam me një komision të dytë të cilin nuk ndryshoj qëndrimë. Ne kërkuam 94, kur partizë demokratike ofruan atërë e përmëzuan 100 bashki, edhe ne kërkuam mas disa vides dhe nuk e dolim. Që do të thotë që ne kemi të kjo humën, të reforma në drejtësi, u morën vetin u vund gjithë qatë deshte që i vërje duke qesë ne i bojkotuam, votuam ligjet për bojkotuam plotësisht, pra për zgjedhjes të personave vetin dhe dihet pasaj që u propozuan vetëm persona me në gjykimin tim, pjesa më e madhe ose nga denoncimet që janë bërë me gjykim ose kanë qenë favorizues që lidhet fort me pushtetin e maj. Nuk po flasim për gjithë, por ju e dini që janë denoncuar shumë organet vetingut për lidhje forta me Partinë Socialiste ose familjarë të tyre. E treta, ka qenë ju e dini bojkoti që i kemi bërë parlamentit dhe shkatroj kushtetutën, për shkatroj të reformë zgjedhore që ne sot s'po dim dhe se ku po shkojnë dhe si si du votojnë. Dhe treta mës e fundit fare, është lënë lan bashkitë dhe sot nuk kemi takat me rinë. E kuptoj. Gjithsesi një pjesë i morët një vit më parë, po 2025-a do të jetë një garë shumë edhe më e fortë. Ju pyes së fundmi zoti Koresh, meqense është lajmi i ditës, nuk e di nëse keni nevojë për pak ujë apo? Një sekond. Patjetër. Siç ishte pra ishte. Po, patjetër. Rikthehemi pak me pamje tek protesta, meqense atje do të shkojmë pas pak, por dua ta pyes zotin Koresh vetëm për diçka të fundit. Vazhdon akoma protesta para bashkisë të Tiranës? E kam edhe Anesti Barjamemajn, Anesti, nuk e di, shot disa deputet apo zyrtar të Partisë Demokratike aty? Më thoni kur ta kemi gati, zotin Koreshi, ndërko? Dakord, shkojmë edhe njerë me zotin Koreshi atër, për pare se të ndalemi të Anesti dhe e shohim më në detaje. Jeni mirë, zotin Koreshi? Po. Okay. Doja të pyesja e së fundmi për Alfred Belerin që u zgjodh euro deputet, lufta u fitua në kushtet vështira, thot Beleri. Çfarë shpjegimi i dha zoti Koreshi? Kandidimit, mbështetja nga Mitsotakis, u duk si një lloj sfide edhe ndaj Ramës dhe Tiranës zyrtare dhe çfarë ndodh nga ky moment? Pra, Beleri lë qelin se me datë 14 pritet vendimi dhe shkon menjëherë nga Durrësi në Bruksel. Po nuk e di se do të shkojë në Durrës drejt në Bruksel apo jo. Si mendoj unë, çdo njeri si Beleri nuk ishte në qafshin të prova, kështu që duhet të ishte deri në përfundim të procesit gjyqësor do të ishte lënë lirë në gjykimin e tij. Është prezumim fajësisë që është gjë kryesore në procedurën penale. Megjithatë, kështu ka vlerësuar SPAK-u, kështu ndodhi. Nuk e di se do të jetë vendimarrja pas qatë ditëve, por mendoj dhe gjykoj që a i ka kalur besoj dhe fatë para burgimit që gjithë problematik shumë e madhe që mendoj dhe shumë. Dakor, po si fitoj, si i mori aq vota, i treti më i votuar. U mendoj që qështetis bër kaos në Greqi tashmë, ndoshta edhe pjesa e tjetë për të dhe në bështeti, ka marë bekimin e saj që qëfar kryua, ndoshta u mitizua situata dhe ajo ka bërë dhe ka vlerësuar që të marri votat. Ndoshta pjesa më madhe po të shikosh që pjesa radikale në gjithë Europën ose djatë radikale ka fituar, po të shikosh në Francë e tjerë, pra ka që një lëvizje. Mendoj që e gjithë Europa e ka fituar shumë vende në parlament pjesa radikale, sesa pjesa e qendrës djatë apo e majtë që ka dalë me Hugo. Pra është një lëvizje antimajtiste, ta mendosh po se si ka dalë e gjithë
6 dhe 9 qeshori, pra 3 ditëve të votuar për Parlamentin Evropian. Kështu që mendoj që ka pasi publicitet jashtëzakonshëm dhe nga partia të cilë ka kandiduar, pjesa pastaj tjera se si është martirizuar atje dhe se si është përveçuar, ose si e kam përshkruar atje, ka bërë atë mundur që përket dhe një rezultat tjilë. Unë do të doja që realisht, pa tjetër që nuk e di si e situata, nuk do të ju qeshtes në temel, por do të qëkoja që zakonisht për këta është bërë dhe kryetari bashkisë Rrogozhin për njëtën aferë dhe i është jashtë, këtë tjetë e vazhdo tjetë në burgë, pra në ka pas dy standartizim, po të më zvendës kryeministri atere, kur thoshin e përqam ferën, ata vinin në parlament dhe thoshin njërë në nuk e blokojnë do të pajqë imuniteti, kurse Berisha fërpruan ndryshe, pra ka pas dy standartizim, pa them në sinceritet, se pa hyrë themelin, se nuk e di nesër në mbësot e gjykatët dhe vete prokuroria dhe nuk do të duha, por duhet një standartizim në qëndrime. Në qofë se do të kjetë një qëndrim të caktuar për një të djabë, do të kjetë mbësot dhe një qëndrim të caktuar, ose i njëti qëndrim do të kjetë dhe për i majtë dhe anasjel të së të ndrëve kushtere, se ndryshe pëstaj maroj mandatin, si që maroj mandatin i zonjës Gjaçka dhe ju e patë vetë që ne nuk e të shumë do të, ose prapër të vazhdo në sakën gjykatë lartë. Do tjetë shumë interesantë të shumë nëse zoti Beleri do të ishtë dorë nga Himara për të shkuar në Parlamentin Europian apo jo, se kjo mund tjetë një sfidë interesantë pëste. Kjo të nuk e di, ideja është të shumë si se do të dalë vendimi gjykatës dhe pasë saj do të lemë, por unë mendoj që sfidën më të madhe për pavarësisht se ai ka fituar në Parlamentin Evropian, unë mendoj se zoti Beleri duhet të fitojë bastin e vetën e vet, pra duke u mandatuar në bashkimin e marrë për thjesht përveç faktit se ka qenë qytetar i qytetit që ka votuar këtë shëmbje. Dhe Beleri tregoi, lexova, kam lexuar një analizë zoti Koreshi sipas cilës thuaj që Beleri tregoi që Edi Rama mundet edhe nga burgu nëse ka zgjedhje të lira dhe të lërshme. Jo, Edi Rama mundet nga gjithë faktori ndërkombëtar, kur nuk ka lekë në mes. Dakord. Mirë. Kush e kupton, pastaj me Raj 3, gjithçka tjetër. Zoti Koreshi, faleminderit shumë për kohën dhe seancën besoj, jeni dakord që është të mërkurën, me qënë se një pjesë e deputetve do të thënë edhe në Gjermani për të ndjekur kombëtaren. Po, pa të dhe do është mërkurë e diqë për seansa, ne kemi seansë tjetër sot, sepse kemi fëtuar deputet qamë, ku në do t'jem 5-5, shu që kemi takim tjetër për përse për këtë dhe komisionin vimorën shëndetësik, shu që do jetë prapë javë, pavërësisë dhe është javë e gjeshtë dhe këtë. Dakor, zote Koreshët për shëndetë, falim derit. Edhe së fundi t'i rojmë këmë të hëmë të rëmë tare, se dhe shqipë kemi t'ikin gjithë, po punë është halë biletë. Dakor, falim derit, se pas keni gjithër një të tjilë, zote Koreshi. Ishim pak shtrejnë. Falim derit, zote Koreshët për shëndetë. Gjithë mirat.